Salut Laïtia. Aujourd'hui, on va travailler dans la rubrique civilisation pour le thème des choses courantes et des personnages célèbres. Dans la deuxième séance, dans la rubrique Fais le point. Résultat d'apprentissage, identifier les images et les personnages, découvrir quelques objets courants de leur inventeur, décrire et caractériser des objets, remplir une fiche signalétique. Në orën e parë, mësimore, do të punojmë në rubrikën civilizim. Do të njihemi me disa objekte të jetës së përditshme, të cilat kanë marrë emrin e shpikësit të tyre. Dhe në orën e dytë do të punojmë me ushtrimet e rubrikës Fais le point. Rezultatet të nxënit. Identifikojmë imazhet dhe personazhet, zbulojmë disa objekte të zakonshme dhe shpikësin e tyre, përshkruajmë dhe karakterizojmë një objekt, plotësojmë një sketë të dhënash. Mon numéro, des choses courantes, sende të zakonshme të jetës së përditshme, eponime, fjalë rrallë në gjuhën shqipe, fjalë që e kanë marrë emrin nga shpikësit e tyre, inventeur, shpikës, une invention, një shpikje, stylo habile, stylo laps, fondé, i e themeluar, inventé, i e shpikur, un moine, një murg, un mandarinier, një pemë mandarine, un oranger amer, trunç, portokalli i idhur, une clémentine, lloj mandarine, un guillaume, thonjza, un imprimeur, botues, instrument de supplice, instrument torturash, la guillotine, mekanizëm për prerjen e kokave të dënuarve me vdekje në periudhën e Revolucionit francez, un système d'écriture, sistem shkrimi, aveugle, i verbër, une sauce, një salcë. Shikoni me kujdes figurat dhe personazhet në faqen 68-69 të librit. Des choses courantes et des personnages célèbres. Gjërat e zakonshme dhe personazhet e famshëm. Ces objets sont des éponymes. Leur nom vient du nom de famille de leur inventeur. Les connais-tu? Këto objekte janë eponime. I emërtojmë eponime. Eponimet janë fjalë simbolike që e kanë prerje nga emrat e familjeve të shpikësit të tyre. I marrim me radhë. Je suis un stylo à billes très utilisé. Ma marque, fondée par le baron Bic, est connue dans le monde entier depuis 1953. Jam një stilolaps shumë i përdorur. Marka ime, e themeluar nga baroni Bic, është e njohur në të gjithë botën që prej vitit 1953. B. Je suis un fruit inventé en 1902 par un moine, le père Clément. Il m'a créé en croisant un mandarinier et un oranger amer. Jam një frut i shpikur në 1902 nga një murg, Ati Clement. Ai më krijoi duke menduar se isha një pemë mandarine apo një portokall i hidhur. Je suis un signe typographique, collègue du point, de la virgule, des parenthèses, et j'ai été inventé par un imprimeur appelé Guillaume en 1677. Jam një shenjë tipografike, bashkëpunoj me pikën, me presjen, me klapat dhe jam shpikur nga një botues i quajtur Guillaume në 1677. Je suis un instrument de supplice utilisé dès 1792 pour couper les têtes. C'est le docteur Joseph Guillotin qui a conseillé de m'utiliser pour écourter les souffrances des condamnés à mort lors de la Révolution française. Jam një instrument torturash që i përdorur që prej vitit 1792 për të prerë kokat,
ishte doktori Joseph Guillotin, i cili këshilloi të përdornin për të shkurtuar vuajtjet e të dënuarve gjatë revolucionit francez. Je sers à jeter les déchets et mon usage a été imposé en 1884 par le préfet de la Seine, Eugène René Poubelle. Shërbim për të hedhur mbeturinat dhe përdorimi im u imponua në 1884 nga prefekti i Senës, Eugène René Poubelle. Je suis un système d'écriture mis au point en 1828 par un professeur, Louis Braille, qui est devenu aveugle à l'âge de 3 ans. Il m'a inventé pour permettre à ses élèves aveugles de lire avec leurs mains. Jam një sistem shkrimi i zhvilluar në 1828 nga një profesor, Louis Braille, i cili u bë i verbër në moshën 3 vjeçare. Ai më ka shpikur për të ndihmuar nxënësit e verbër të lexojnë me duart e tyre. Je suis un couteau très pratique que l'on peut emporter partout, inventé en 1895 par Joseph Opinel. Je suis le compagnon indispensable de pique-nique français. Jam një thik shumë praktike që mund ta marrësh me vete kudo, e shpikur në 1895 nga Joseph Opinel. Jam shoqëruesi i domosdoshëm i piknikut francez. Je suis une sauce très employée en cuisine et connue dans le monde entier. Mon inventeur, Louis de Béchamel, qui a vécu de 1630 à 1703, était maître d'hôtel de Louis XIV. Jam një sen shumë e përdorur në kuzhinë dhe e njohur në të gjithë botën. Shpikësi im, Louis de Béchamel, i cili ka jetuar nga viti 1630 deri në 1703, ishte mjeshtër në hotelin e Luigjit të 14. Pasi të mbaroni së lexuari tekstet, ju lutem të punohen ushtrimet 1, 2, 3, 4 dhe 5 në libër. Kalojmë në rubrikën Fais le point. Në rubrikën Fais le point do të punohen ushtrimet ku të rikujtojnë dhe njëherë njohuritë leksikore dhe gramatikore të kapitullit 5. Në ushtrimin numër 1, ju do të dëgjoni regjistrimin e një emisioni në radio. Dëgjuesit e këtij emisioni flasin për objektet e tyre të fëmijërisë. Do t'i përgjigjeni pyetjeve A dhe B në fletore. Në ushtrim numër 2 janë dhënë 2 tema për kompetencën e të shprehurit, meqense nuk kemi mundësi, atëherë do të zhvillojmë këto tema në fletore. Premier sujet. Zgjidh një objekt dhe përshkruaje atë. Choisis un objet et décris-le. B. Si tu pars sur une île déserte, qu'est-ce que tu emporteras avec toi? Pourquoi? Décris l'objet. Nëse ti nisesh në një ishull të shkret, çfarë do të marrësh me vete, përse dhe përshkruaj objektin. Në ushtrimin numër 3, compréhension écrite, ju do të lexoni informacionin e mëposhtëm për robotin e së ardhmes, iFood, i cili do të zvendësoj karrocën me rrota për personat me aftësi të kufizuar. Ju do të plotësoni sketën e të dhënave duke përshkruar karakteristikat e robotit iFood. Bon travail!